Në puntatën e mbrëmshme të përputhen, takimi i EFI-t dhe Samiut solli debate të shumta. Dhe shkaku kryesor ishte Mevlani. Komentet e Mevlanit në lidhje me takimin sollën reagime nga EFI, e cila vendosi të përmend të shkuarën. Duke rikujtuar se si u prishën marrëdhëniet e tyre, Mevlani dhe EFI filluan të debatonin. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Kur u pyet nëse kishte një pëlqim për EFI-n, Mevlani vendosi të mos përgjigjej, duke shtuar më shumë dyshimet. Personi që u prek më shumë nga kjo situatë ishte Filoreta, e cila në program erdhi vetëm për Mevlanin. Këto situata e bën shumë konfuze Filoretën, duke nisur që nga ardhja e saj në program. Nëse ky vazhdon me ato veprime, ka ardhur në vendin e gabuar u shpreh ajo. Pavarësisht situatave, ajo ka vendosur të mos heq dorë, por nuk i shoh dot bashkë ata të dy. Gjatë gjithë deklaratës së Filoretës nuk pati asnjë reagim nga Mevlani, i cili preferoi të rrinte në heshtje.